Ndonjëherë njeriu ka nevojë të ndalet, të marrë frymë, qetësohet dhe të rikujtoj pse është në këtë botë. Në momentet kur zemra e rëndohet, kur shpirti hutohet apo kur besimi dobësohet, ekziston një e vërtetë e madhe që nuk ndryshon kurrë. Zoti nuk të kalon vetëm. Zoti gjithmonë ka dërgu udhëzues njëri pas tjetrit për të prek zemrën njerëzore me të njëjtën thirrje. Adhuroni Allahun dhe largoni nga e pavërteta. Po e njëjta dritë ka kalu nga Ademi, tek Nuhu, tek Ibrahimi, tek Musau, tek Isau, tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E njëjta dritë. Dhe ajo dritë është ende përballë teje sot. Hajde, le ta dëgjojmë këtë dritë bashk. Ti, pikrisht ti dhe unë. Ademi a.s. Fillimi i mëshirës, fatalaqa Ademu min rabbihi kelimatin fataba alej. Allahu ja mësoi fjalët e pendimit Ademit dhe ja pranoi ato. Mesazhi për ty, edhe nëse bjen në gabim, kthehu te Zoti, Zoti të pret. Kalojmë te Nuhu a.s. Durimi që nuk dorëzohet. Ja qaumi abudullaha. Ky pejgamber popullit vet i tha, adhuroni Allahun një. Mesazhi i tij qëndro, edhe kur askush s'të kupton, qëndro. Kalojmë te Hudi a.s. E vërteta në epokën e arrogancës. Mesazhi ruaje gjurmën e së vërtetës edhe kur era fryen kundër. Ta kujtojmë Salihun a.s. Besimi përballë tiranisë. Mesazhi drejtësia e Zotit sundon gjithmonë, mos u frikso. Kalojmë te Ibrahimi a.s. Zemra që nuk ju përkul botës. Inneni bara'un mimma ta'budun, tha, nuk kam të bëj me ato që ju adhuroni. Mesazhi Zotit mjafton. Çdo gjë tjetër është kalimtare. Kalojmë te Ismaili a.s. Pastërtia e zemrës. Mesazhi falu, pastrohu, jepja zemrën Zotit. Ta kujtojmë Ishakun, Jakubin, familje që ndërton besimin. Mesazhi për ty, mbjellë dritën në shtëpinë tënde. Po si mos ta kujtojmë Jusufin a.s. Drita brenda pusit, ndriço pra nga brenda, edhe nëse je në errësirë. Musa a.s., Haruni a.s., forca dhe mbështetja. Mesazhi Musaut a.s. ishte, asgjë nuk është më e madhe se Zoti yt. Mesazhi i Harunit, Allahut, ec drejt së vërtetës, por mbështeti të tjerët. Po si mos ta kujtoj Yunusin a.s. me lutjen maustore, la ilaha illa anta subhanak. Zotit, mesazhi Zotit dëgjon edhe në errësirat më të thella. Isau a.s. thirrje e pastër, inna Allah huwa rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Allahu është Zoti im dhe Zoti juaj, andaj adhuroni vetëm Allahun. Kjo është rruga e drejtë. Mesazhi, drita hyjnore e Allahut nuk ka ortak. Vula gjithë pejgamberëve, Muhamedi alayhis salatu vesselam, mbyllja e dritës profetike, kulillahu a'budu mukhlishan lahu dini, thua jo Muhammed, vetëm Allahun e adhuroj me besimin tim të plot e të sinqert. Mesazhi i tij për ty sot është, ktheu te Zoti yt, ai që të do, ai që të mëshiron dhe ai që të pastron. Fjala për zemrën tënde, të gjithë profetët në shekuj të ndryshëm, në gjuhë të ndryshme, me popuj të ndryshëm, thanë të njëjtën gjë. Adhuro vetëm Allahun, mbaje pastër zemrën tënde dhe jetën tënde, dhe tani është radha jote. Po e jotja pikrisht, ktheu te Zoti yt. Ai të pret ende me mëshirë, me dritë, me paqë. Dhe këtë porosi të gjithë profetëve, për cilë edhe tek tjerët. Allahu të nderoft në këtë botë dhe në botën tjetër me xhennet.